është ora, se ne po ne ikim në orë parkimit, ku është një orë më fyrë? Sa është? Po, qërë ke 4 e gjysë, 5 e gjysë, 6 e gjysë. Po, ishte banan dhe pa një të tjerë banan. Sa janë, në një orë me atër? A 4 e gjysë bilet nga të atër. Thank you.
about 2 paces in front of him. And then yes. Yeah, so far.